Union Flamur Scholler nga firma Focus Strategy GmbH në Grendel 19 në Lucerne, në Zvicër, dhe japim sem online në matematikë. Kem ditën e martë 27 prill 2021. Dhe po kthehem te integrali, provimi i maturës, integrali, e kem funksionin 7π, ndërsa π është në fuqinë x. Dhe doj me kalkulu këto integralin e tij. Ne kemi nxjerr një metodë, e cila është kjo. Nëse funksioni jon është barazi q në fuqinë r x, apo në këtë rast një konstantë a c multiplikuar me q r x, kemi këtu në të thot e integralin ton f, cili është thjesht c apo c multiplikuar me q në fuqinë r x multiplikuar me 1 pjesëtu për r ln e q. C në këtë rast është 7, e zaventsojmë, do të thoj konalt c q r x multiplikuar me 1 pjesëtu për r ln e q, c është 7. E zaventsojmë c në 7, mirë. Pastaj q, çka është q? Q është pi, e zaventsojmë qen me pi. Këtu shkojmë, edhe këtu, në këtu dy vene, e zaventsojmë dhe e shkrujmë këtu pi dhe këtu pi. Pastaj re, sa është re? Re, këtu kemi vetëm x, dhe thot e kemi një herë x. Me tjera fjallë, re është një. E vërë një këtu, dhe ka poshtë gjithashtu një. Tani, këtu një shë mundëm thjesht me i largu. A thjesht largum nishet. Dhe kjo është funksioni jonë. 7 multiplikuar me pi në fuqin x multiplikuar me 1 pjesëtu për ln e pi. Apo barazi 7 multiplikuar me pi në fuqin x pjesëtuar për ln e nga pi. Kjo është integrali jonë. Tani duhet me kontrolu, me vërtetu nëse është korekt. Dhe shkrim të, ja, këtu, f nga x, multiplikuar me 7, pi në fuqin x, multiplikuar me 1 pjesëtu për ln pi. E rishkrim këtë terma, e rishkrim në këtë formë. Të gjitha elementet konstante, të cila nuk e përmbajnë x-et, i pozicionojmë në fillim. Që i bje këtu me shumë 7, pjesëtuar për ln nga pi. Kjo është një vlerë, për shumë 3, 4. Në fakt është ta, është e, në cilën fuqi është e që të rezultojnë e pi, dhe pastaj merr 7-shën dhe e ndajmë po për atë vlerë. Dhe këtu e shkruajmë multiplikuar me pi në fuqin x. Kem drejt me rishkru në këtë formë 7, pjesëtu për ln nga pi, multiplikuar me e ln pi x, apo 7 pjesëtu për ln nga pi multiplikuar me e dhe këtu x multiplikuar me ln nga pi. Derivati këtij funksioni si duket? Është kjo. Shtatë pjesëtu për ln pi multiplikuar me derivatën jashtë, apo jo? Multiplikuar me derivatin e brendshëm i bjen multiplikuar me ln pi. Na, derivatin nga x ln pi kanalt, është thjesht ln pi. Ln pi largohet dhe kemi këtu barazi 7 multiplikuar me e x ln pi, apo 7 multiplikuar me e ln pi në fuqin x, apo thjesht 7 multiplikuar me pi x. Dhe me këtë kthejmë këtu të elementi jonë fillestar, apo jo. Dhe thënë nga fillimi. Me tjera fjallë, integrali është korekt. Ja këtu ku e kemi integralin tonë, kjo është korekt.